Nisim lajmet magjërsisht. Ka përfunduar pa marrëveshje takimin në Bruxelles ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, ku zhvilluan dy raunde të bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Shefi i diplomacisë evropiane Josep Borrell tha se Kosova dhe Serbia nuk kanë arritur marrëveshje për çështjen e targave dhe dokumenteve serbe gjatë raundit të ri të dialogut të mbajtur më 18 gusht. Por ai tha se palët janë pajtuar që të vazhdojnë diskutimet në ditët në vazhdim. Për më shumë detaje, do të lidhemi me kolegen Gjeraqina Tuhina, i cila i ka përcjell nga mëngjesi zhvillimet në Bruxelles. Përshëndetje Gjeraqina. Dy raunde negociata është pa marrëveshje. Borrell tha se takimet e sotshme nuk ishin të zakonshme, por për menaxhim të krizës. Po e vërtetë, nuk ishin dy raunde, ishin më shumë raunde negociatash, qoftë negociatave bilaterale, ashtu dhe trilaterale në mes të palës kosovare, sërbe dhe asaj evropiane, gjithnjë në mëtim të gjetjes së zgjidhjes për evitimin e eskalimit të situatës në veri të Kosovës. Marrëveshje nuk ka pasur gjatë ditës së sotme, por kjo nuk do të thotë se angazhimet kanë përfunduar. Siç merret vesh, Miroslav Lajçak, përfaqësuesi i veçantë i Bashkimit Evropian për Dialog, edhe pas përfundimit të takimit të sotëm, është takuar si me kryeministrin Kurti, ashtu edhe me presidentin serb Aleksandar Vučić. Të njëjtin e ka bërë edhe i dërguari amerikan për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar, i cili pasdite është takuar me kryeministrin Kurti, ndërsa sonte pritet të takohet edhe me presidentin Vučić, i cili ka mbetur këtu në Bruxelles, ndërkohë që kryeministri Kurti është nisur për në Prishtinë. Kështu që për palën evropiane, raundi akoma nuk ka përfunduar, ashtu si thua edhe Josep Borrell, ka akoma ditë deri në 31 gusht, përkatësisht 1 shtator, kur është paralajmëruar nisja implementimit të vendimit të qeverisë për marrëveshjen mbi lëvizjen e lirë, ande edhe vazhdohet me trysnin evropiane, por edhe ndërkombëtare ndaj palëve në mënyrë që të gjitet zgjidhja. Gjeraqina, cila ka qenë deklarata e delegacionit amerikan, do të çfarë angazhimi kanë pasur ata në këto dy raunde dhe çfarë do të ndodhë tutje? Çfarë do të ndodhë tutje është se do të vazhdohet me angazhime ndërkombëtare në mënyrë që palët të gjejnë zgjidhje. E thash edhe më herët, për palën evropiane, ky raund akoma nuk ka përfunduar, sepse konsiderohet se do të konsiderohet i përfunduar në momentin e gjetjes së zgjidhjes sa i përket situatës në veri. Merret vesh se ka qenë interesim dhe angazhimi jashtëzakonshëm i shteteve perëndimore para së gjithasht të Quintit dhe merret vesh se ka pasur madje edhe telefonata në Prishtinë dhe në Beograd nga ana e disa liderve të rëndësishëm evropian dhe përmendet në këtë kuadër edhe telefonata e drejtë për drejtë të cilin presidenti francez si dhe kancelari gjerman që e kanë zhvilluar me si kryeministrin Kurti ashtu edhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Negociata do të vazhdojnë, mirë po si pas të gjitha gjasave, do të kaloj në nivel të krye negociatorve, të cilët ndoshta mbas edhe qysh javën që vjen do të takohen këtu për të vazhduar aty ku kanë mbetur liderët. Ajo që cilësohet si shumë e rëndësishme në këtë takim është fakti se ka qenë takim krejtë ndryshe në krahasim me dy takimet e mërhershme që i kishin zhvilluar Kurti dhe Vučić në vitin 2021, në qershor dhe në korrik të vitit të kaluar, se kësaj radhe liderët vërtet kanë biseduar. Zyrtarët evropian të kyçur në këtë proces kanë thënë se natyrisht nuk është pritur që ata të pajtohen për çështje të caktuara, mirë po së paku ka nisë të dominoj një atmosferë pak më konstruktive në krahasim me vitin e kaluar dhe liderët kanë filluar të diskutojnë konkretisht për marrëveshjen gjithëpërfshirëse mbi normalizimin e raporteve. Natyrisht të dytë kanë qasje të kundërta rreth asaj se cili duhet të jetë epilogu i dialogut, por ajo çfarë është me rëndësi për Bashkimin Evropian se bisedat kanë filluar dhe se tani liderët janë pajtuar që në Bruxelles të takohen rregullisht një herë në muaj. Gjeraqina, të falenderoj shumë për këtë përmbledhje informacionesh dhe së bashku të ndjekim deklaratën e përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian Josep Borrell dhënë në konferencën për media. Po ashtu jemi fokusuar në rrugën drejt një normalizimi gjithëpërfshirës të marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë, që të dy liderët patën mundësi që të bisedonin në hollësi
Për këtë marrëveshje gjithëpërfshirëse, kemi qenë dëshmitar të këtyre tensioneve për sa i përket tabelave të regjistrimit dhe të dokumenteve të hyrjedaljes për qytetarët midis Kosovës dhe Serbisë. Bashkësia ndërkombëtare nuk dëshiron të shoh ringjallje të tensioneve në periudhën vijuese dhe palët do të kenë përgjegjësi të plotë për çfarëdo lloj përshkallëzimi në teren. Dhe fatkeqësisht nuk kemi arritur me takimin e sot. Por kjo nuk është përfundimi i këtij tregimi, të dy liderët janë pajtuar që procesi duhet të vazhdojë dhe që diskutimet do të rifillojnë në ditët në vijim, pra ka ende kohë deri më 1 shtator. Unë nuk do të dorëzohem. Nuk ka marrëveshje ditën në sotme, por nuk do të ndalemi, nuk do të ndorëzohemi, ne duhet vazhdojmë diskutimin, duhet vazhdojmë kërkimin për zgjidhje. Në përmbyllje të takimit, u bëra të qartë të dy liderëve që bashkimi evropian dhe antarësimi në të duhet mbetet synimi për fundimtar, për të cilin në synim në të dy liderët janë zotuar, dhe gjithsesi që duhet të gjejnë një mënyrë për të avancuar tutje në këtë rrugëtim dhe hapi i parë në këtë rrugë është që të kërkojnë zgjidhje për situatën aktuale. Pyetja ka pasur progres në çështjet më të rënda ose më të vështira? Nuk mund të them saktësisht që ka pasur progres. Nuk ka kompromis për momentin. Ndërkohë, Qeveria Kosovës në përmjet një komunikate për media, ka sqaruar se në takimin mes Kryeministrit Albin Kurti dhe Presidentit të Serbisë Aleksandar Vuçi që u mbajt sot në Bruxelles, u diskutua për kornizën e përgjithshme të marrëveshjes përfundimtare mes dy vendeve, si dhe për çështjet aktuale politike e të sigurisë. Sipas qeverisë, sot kishte dy tema në agjendë. E para ishte diskutimi për kornizën e përgjithshme të marrëveshjes, për të cilën Kryeministri Kurti ka thënë se duhet të jetë ligjërisht e obligueshme për normalizimin e plotë të marrëdhënieve me njohje reciproke në qendër. Ndërsa tema e dytë, sipas qeverisë së Kosovës, ishin çështjet aktuale politike e të sigurisë, për të cilat Kryeministri Kurti tregoi për rëndësinë e ligjshmërisë dhe e kushtetut shumërisë në vendin tonë, si garanci të paqes, sigurisë dhe barazisë për të gjithë qytetarët pa dallim.